I wanted to take this opportunity to say thank you personally. Videomesazhi i princeshës së Walesit, Kate Middleton, ku zbulon se po trajtohet për tumor, duke se i ka ndalur thashë themet. 42 vjeçarja ka marrë mesazhe mbështetëse nga e gjithë bota. Breti Charles, i cili kohë të fundit zbuloi betejën e tij me kancer, tha se është krenar për princeshën Kate dhe guximin e saj për të folur. Në një deklarat, Pallati Mbretëror thos se mbreti ka qenë në kontakt të ngushtë me nusën e djalit të tij gjatë javëve të fundit, ndërsa djali vogël i familjes mbretërore, Harry, së bashku me bashkëshorten Meghan, shkruajnë se i urojnë shëndet dhe shërim të shpejt princeshës Kate dhe familjes së saj. Shpresojnë që ata ta kalojnë këtë situatë në privatësi dhe qetësi. Vëllai Kate, James Middleton, ndau një fotografi nga fëmëria e tyre. Me kalimin e viteve ne kemi ngjitur shumë male së bashku si familje dhe këtë do ta ngjisim së bashku me ju, thuhet në mesazhin e tij. Kryeministri Britanis, Rishi Sunak, bëri thirrje për privatësi për princeshën, në mënyrë që ajo të fokusohet te shëndeti i saj. Ajo ka treguar një guxim të jashtëzakonshëm me deklaratën e saj javën e fundit. Ajo i është nënshtruar mjekimeve intensive, ndërsa është trajtuar padrejtisht nga disa media dhe rrjete sociale në mbar botën. U shpreh ndër të tjera Rishi Sunak. Në mesazhin e presidentit amerikan Joe Biden, thuhet se ai dhe bashkëshortja e tij u bashkohen miliona njerëzve anë mban botës, duke u lutur për shërimin e plotë të princeshës Kate. Nga ana tjetër, edhe presidenti i Francës tha se së bashku me bashkëshortën e tij i urojnë Kate shërim të shpejt. Forca e saj është frymëzim për të gjithë, shkruajnë ata. Mendimet e mia janë me princeshën e Walesit, fëmijët e saj dhe të gjithë familjen mbretërore, ka thënë kryeministri i Kanadas. Një mesazh mbështetës për princeshën britanike u dërgua edhe nga presidenti i Republikës Bajram Begaj. I uroj shërim të shpejtë dhe të plotë princeshës Kate. Le të shkëlqej forca dhe hiri i saj përmes kësaj sfide, thuhet në mesazhin e kreut të shtetit, që nga janari ka pasur spekulime të shumta mbi gjendjen shëndetësore të bashkëshortes së trashëgimtarit të fronit të Britanisë, por të gjitha mediat britanike të shtunën përcollën mesazhe mbështetëse të kombinuara me kritika ndaj atyre që kishin spekuluar për shëndetin e saj.